aspektit profesional, ajo çfarë kanë dëshirë janë duartokitjet e publikut. Dhe duartokitjet e publikut vinë absolutisht fal punës së madhe të bërë, por edhe fal mbështetjes disa aspekteve të tjera që s'lidhen vetëm me teatrin, por siç mund të jenë institucionet mbështetëse, në rastin konkret edhe gazetaria dhe gazetarët të cilët duhet të pasqyrojnë qoftë edhe me, pse jo, dhe me kritika të mirëfillta të shkruara për sa i përket një shfaqje, por fakti që duhet të jenë prezent është gjë pozitive për të diskutuar, për të pasqyruar çdo gjë që ndodh, dhe pse jo, duke edhe kërkuar aspekte të cilat ndoshta dhe një publik më i gjerë është më kurioz. Dhe që kanë edhe nevojë për korrigjim ndonjëherë. Një tjetër shqetësim që dua të di mendimin tuaj është edhe një tjetër problem që kemi hasur. Për shembull, studentët që ose kanë mbaruar Universitetin e Arteve apo që janë duke studiuar ende. Kemi parë që kanë qenë të shqetësuar para disa kohësh sepse donin të ishin prezent në shumë produksione që bëhen në teatrin kombëtar të operës dhe baletit, ndoshta për të provuar dhe ata atë eksperiencën e parë të emocioneve në skenë, për të krijuar dhe ata dal nga dal atë përvojën e tyre. Dhe e kanë kërkuar me ngulm këtë dëshirën që teatri operas t'i merrte në konsiderat. Ju tani jeni vetë pedagog gjithashtu, kështu që besoj kuptoni më së miri atë dëshirën e tyre. Ju e dini, besoj që ata kanë ngritur zërin për këtë. Është një çështje që në këtë periudhë tranzicioni, mund ta quaj të kalimit tim në këtë fazë, jam shumë mund të flas me ndjeshmëri, sepse duke qenë pedagog dhe pedagogjia, mësimdhënia për mua është një nga gjërat që më jep më shumë satisfaksion, ose që më ka dhënë dhe vazhdoj do të qëndroj gjithmonë. Dhe duke u ndalur në këtë kontekst, ne mendojmë gjithmonë në të ardhmen, në vazhdimsi. Ashtu siç punojmë të gjithë që Shqipëria gjithmonë e mëtej të gjendet në kushte optimale në të gjitha aspektet. Edukimi është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse fal edukimit arrim të kemi një rezultat shumë të lartë në të gjitha fushat, ashtu si dhe tek arti dhe te kultura. Ne kemi një aspekt shumë të rëndësishëm, si komb, besoj, që kemi diçka të brendshme për sa i përket muzikës, talentit i cili zbulohet shumë kollaj në moshë të vogël. Por ky talent duhet mbështetur, i duhet dhënë hapësira e duhur qoftë në vegjëli dhe deri në momente që ata përfundojnë studimet dhe presin që të hapen dyert për të shfaqur talentit e tyre në një aspekt më profesional. Kështu që është detyrë në radhë parë, por edhe dëshirë që këta talente të gjejnë fillimisht një mbështetje, një përkraje për sa i përket prezantimit të tyre, por edhe interpretimit në salla të mëdha siç është teatri operës dhe baletit, në produksione të mëdha, fillimisht me një lloj eksperience, mund të themi edhe të përkohshme, për të gjetur dhe veten dhe më pas duhen hapur hapësira që nesër dhe pas nesër të jenë e ardhmja e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Dhe jo vetëm teatrit kombëtar të operës dhe baletit, por gjitha atyre institucioneve që kanë të bëjnë drejt për së drejti me promovimin, nxitjen dhe rritjen e kapaciteteve dhe cilësisë në art dhe në kulturë, siç mund të jenë orkestra e radiotelevizionit, orkestra të ndryshme që këto teatrit, të cilat janë prezente në dhe pse jo nesër pas nesër nga kjo frymë të ketë edhe duke pasur sa më shumë të rinj të cilët janë të angazhuar, të ketë hapësira të tjera edhe në përrethe, sepse dhe rrethet kanë mungesë të orkestrave, qoftë filharmonike apo orkestrave të arqe dhe tjerë. Dhe tani mbas karnavaleve të Korçës, si do të vazhdojmë mëtej kalendari? Keni diçka të qartë apo jeni ende të biseduar? Kemi dhe jemi akoma duke biseduar për një kalendar më të gjerë për sa i përket sezonit i cili do të fillojë nga shtatori deri në shtatorin e vitit të ardhshëm, sepse duhet menduar një, në cilën po punojmë, një strukturë e qartë për sa i përket operave, të cilat mund të jenë premier, që është një pjesë shumë e rëndësishme që dhe publiku e kërkon, por dhe vetë trupa e teatrit, koncerteve simfonik, të cilët janë të mirë menduar në një sezon të caktuar, qoftë duke qasur dhe duke shprehur dëshirën për
siç thash, talentet e rinj që ndodhen jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, të cilët si unë dhe shumë të tjerë sot gjenden në institute botëror, qoftë në fazën e studimit, por edhe në përfundim ose që sot janë pjesë e orkestrave botërore. Ashtu si dhe solist, këngëtar, instrumentist të gjitha kategorive. Pra, një qasje. Pra dera do të hapet për të gjithë pak a shumë, dhe ata që jetojnë jashtë, që kanë dëshirë të rikthehen, si kundër e keni bërë edhe ju. Janë bërë disa koncerte instrumentalo-simfonik, unë prezentuam një koncert me një nga simfonik më të bukura të Dvorzak, e cila është simfonik Bota e Re, ku pjesëmarrja e studentëve ishte e madhe dhe unë ndjen shumë mirë, aq më tepër për një muzikë aq të mrekullueshme. Së afërmi do të kemi një mbrëmje gala, opera gala, ku dëshira ishte për të prezentuar të gjithë trupën e Teatrit të Operës së Baletit, së bashku me trupa e baletit, orkestra dhe këngëtarët, të cilët do të performojmë në këtë mbrëmje gala nga momentet më të bukura operistike. Dhe keni lënë një datë për këtë? Në datën 17 dhe 18 prill. Mirë, kështu që është muaji që vjen, janë gjërat shumë afër.